Kođa je za mnom i molke što je umr. A je da pripuna? Jela za mnom, te će ovona i ljud. Če je volan špe? A ke volj me nam to nož nije? Popo, tvoja ki. A pa dhem kryt njërish, ka ki? Jo e zemër, s'pom dhem kryt për kam një fa problemi, dvogët e pastraj vetë. O ti njëri, më s'fuj e kam një problem, jena burrë gru, tik, e kemi një problem. Oni te kemi një problem, e kena leon sekretarishë në shtatë zonë. Pah!